Ndryshimi i ngjyrës së thojnëve në më të bardhë, më të errët, më të verdhë, apo dhe ndryshimi i përbërjes së thojit në më të brishtë dhe më të butë janë ndër shenjat kryesore që tregojnë mykun e thojnëve. Zakonisht, myku i thojnëve ndeshet më shumë tek këmbët, por edhe tek zona e duarve, kryesisht tek personat që janë më të ekspozuar ndaj lagështirës. Por për të pasur një informacion më të detajuar rreth mykut të thojnëve, unë juftoj që të ndjekim këtë intervistë me dermatologen Erinda Kolçaku. Doktoresh Erinda, përshëndetje. Përshëndetje, përsëri u takuam dhe në këtë herë do flasim për onikomikozës edhe për mykun e thojnëve. Doktoresha, çfarë është myku i thojnëve dhe cilët janë faktorët që e shkaktojnë atë? Atëherë, myku i thojnëve është një patologji e cila në bazë ka një inflamacion që nis nga fungët, nga myku, që në gjuhën mjekësore ne quajmë dermatofitosis. Dermatofitet janë ato që shkaktojnë më së shumti mykun e thojnëve. Dhe pacienti këtu e shikon si një spot, si një pik në thua, e cila fillon të zhvillohet prek strukturat e brendshme të thojit dhe pastaj fillon diskolorimi i thojit, shikon ngjyra të ndryshme në thua dhe pastaj fillon trashja e thojit dhe pastaj fillon ndarja nga baza, që e shikojnë si një pjesë që shkëputet nga baza e thojit dhe kjo nuk e lën një thua që të jetë i shëndetshëm. Pak a shumë kjo është pjesa që pacienti në shqetëson dhe ajo është pjesa që ai vë më shumë në dukje në një problem të thojit. Kjo është vënë re në fakt në 10% të gjithë popullatës së shëndetshme, do të ndodhë në 10% të popullatës së shëndetshme dhe 20% e saj ndodhë në moshat mbi 60 vjeç, kurse në moshat mbi 70 vjeç ka një incidencë mbi 50% të rasteve. Do të thonë shumë e hatshme në popullatat të shëndetshme në mosha të caktuara. Po shkaktarët që ndodh myku i thojnë se cilët janë? Shkaktarët janë fungët, të cilët sapo i tham dhe ndryshojnë komplet strukturën e thojit, duke inflamuar dhe duke sjellë probleme përkatëse. Kanë të bëjnë sëmundjet kronike për shembull si diabeti ose po, ndër shkaktarët që e shkaktojnë pastaj që janë domethënë shkaktarët që krijojnë inflamacionin dhe shkaktarët që favorizojnë se do ndodhi triggerin. Domethënë kush e triggerojnë edhe kush janë ato arsye që në një pacient ndodh dhe në një pacient nuk ndodh myku i thojnëve. Është vënë re që një domethënë çdo lloj patologjie që ul sistemin imun dhe ka një problem me problemet imune të individit dhe të pacientit, nxit prodhimin e onikomikozës, të myku të thojnëve. Pse? Madje është vënë re edhe në COVID kjo gjëja. Domethënë është vënë re që çdo lloj problemi që është ka problem pikërisht me faktin e imunitetit të pacientit, nxit të lloj kaskade të onikomikozës. E nxit sepse ul dërgimin e rrjetës së gjakut atje. Është vënë re që çdo ulje e vaskularizimit të thojit nxit një lloj proces, një sër procesesh, të cilat kanë në bazë edhe onikomikozës, sepse thoi vuan për nutrientët edhe për të gjithë përbërësit që gjaku i çon për të rritur i shëndetshëm dhe në këtë mënyrë bëhet një ambient shumë i favorshëm për të krijuar funget edhe mykun. Gjithashtu është vënë re që kjo ndodh më shpesh në këmbën e atletit. Atletët që për arsye të ndryshme bëjnë sporte të ndryshëm dhe mbajnë atletet të veshura dhe ato krijojnë një ambient të favorshëm për të krijuar një lloj lagështire. A mund të themi ne këtu se mykun e hasi më shpesht e thojnë të këmbës se sa të ato të duarve? Kjo ndarja është më shumë ka të bëjë me terrenin në cilin përdoren, sepse duart janë më shumë të ekspozuara nga në ambientin e jashtëm dhe ne nuk është se i mbajmë në një ambient të mbyllur dhe domosdoshmërisht bëhet i favorshëm si ambient për të favorizuar edhe këto shkaktarët që ndodhin. Kurse te këmbët ndodhin pak më shpesh sepse është fakti që vishen këpucët, nuk lëvizë ajri, janë të mbyllura, kanë më shumë tendencë për të krijuar, plus edhe çorapet që përdorin pacientët duhet jenë përbërje pa mbuku, plus higjiena e këmbëve është jo gjithmonë ajo që duam të kemi tek pacientët që trajtojmë. Do janë të gjithë të faktorë që ndikojnë në raport me duart, cilat janë më të përdorshme dhe më lahen më shpesh. Edhe në ambientet e jashtme kanë kontakt më drejt për drejt me ajrin dhe temi. Për shumë vera i bën më mirë thonjbe dhe onikomikosis
sepse duhet gjithmonë duhet të kem parasysh pacientët që kanë tendencën për të bërë onikomikozis, duhet të kem gjithmonë në vëmendje që duhet të eliminoj lagështirën edhe të gjitha elementet që krijojnë. Gjithashtu edhe traumat janë ato që duke ulur vaskularizimin dhe duke dëmtuar thonë, japin gjithmonë tendencë për të krijuar de novo nga fillimi një proces të onikomikozis. Si bëhet trajtimi i mykut të thonjve në qendrat estetike? Atëherë, trajtimi në qendrat estetike apo në podologjin, le themi, sepse trajtimi bëhet në fakt në varësi të problematikës që ka pacienti. Sepse mundet që thoj të krijoj në qendrat estetike, për shumë ka podologët të cilat mundet të trajtojnë pikërisht të problemet që thoj shkakto me mishin. Edhe thoj ka marrë atë tendencën për të krijuar dhe për të zhvilluar onikomikozis. Por jo në pak raste dhe në shumë raste madje ka qenë pikërisht po këto qendrat estetike që trajtojnë thonë dhe marrë një infeksion nga një pacient atë çon tek një pacient tjetër. Dhe kjo është përsëri një problem vetë sepse të gjitha përbërësit që përdoren në thua duhet të jenë të sterilizuar dhe nuk duhet të jenë sterilizuar në pikën që të mos transmetojnë të lloj infeksionesh të mykut nga një pacient tek një pacient tjetër. Dhe në qendrat estetike pikërisht ky duhet të jetë fokusi kryesor që secili pacient të trajtohet në formën e duhur pa kaluar infeksionin sepse ka të bëjë me sterilizimin, ka të bëjë me kushtet, ka të bëjë me një urinë që kanë podologët pikërisht mbi thojnë dhe mbi së mundshmëritë e thojnë se mbi gjitha duhet kemi një thua të shëndetshëm që më vonë ta kemi të bukur dhe pse jo ta mirëmbajmë dinamik. Kështu që mendoj që kjo është pjesa që estetika duhet ketë shumë parasysh. Kurse trajtimi, thojt, pastaj është një trajtim që bëhet në zyrën e dermatologut, sepse është sigurisht duke bashkëpunuar edhe me podologun, i cili mund të ta punojë edhe në kushte mekanike, çdo të thotë punon thojnë, e trajton në një mjekim të përcaktuar. A mund të themi ne se trajtimi me lazer është më efikas? Trajtimet me lazer janë trajtime të cilat janë shumë të favorshme në trajtimin e thojit dhe onikomikozës, sepse trajtojnë në mënyrë lokale thojnë të dëmtuar, sepse thojnë kanë gjithmonë tendencën që ta përhapin infeksionin tek njëri tjetri, sidomos thojnë të këmbëve të cilat janë një ambient të mbyllur dhe të pajrosën. Dhe kjo i bën që lazeri është një nga terapit më të zgjedhura në gjithë botën kur bëhet fjalë për thonjë. Atëherë terapia me lazer ka të bëjë me një farë vale dërgimit të energjisë që quhet ndjak dhe ajo ka pikërisht këto pjesës e të dëmtuara të thojë dhe i jep forcinë e durë si energji për të rimëkëmbur dhe për të marrë komplet atë strukturë normale që thojë normalisht duhet ketë. Dhe duke qenë se fungu është ai që zhvillohet në këto thonjë të dëmtuar, ai ul probabilitetin që fungu të avancojë më tutje, duke dhënë një strukturë më të shëndetshme thojë dhe duke dhënë një energji fillestare për të rifilluar procesin nga fillimi i mirëmbajtjes dhe të rigjenerimit të tij. Kjo është një procedurë që bëhet çdo javë për 8 deri në 12 seanca. Është një terapi të cilën e vendos mjeku pasi ka marrë një përbërës të thojë në laborator dhe është vënë diagnoza nga laboratori që ky është një onikomikozis dhe pasaj fillon trajtimin nëpërmjet lazerit. Tani çfarë ndodh? Kur mjeku është para një thojë të dëmtuar, duhet patjetër që të vendosë diagnozën nga se ka ardhur ky onikodestruksion. Sepse onikodestruksioni siç i ngjan ndonjëherë onikomikozis, domethënë dëmtimi i thojit që është i lidhur dhe ngjan ndonjëherë, po me dëmtimin që jep myku, jo në pak raste vjen nga një patologji që quhet psoriazis i thonjve. Psoriazis i thonjve është një patologji që është e njëjtë siç është psoriazi i lëkurës, që krijon një lloj inflamacioni, siç krijon inflamacion në lëkurë, krijon inflamacion në gjithë strukturat e thojit. Duke krijuar këtë lloj inflamacioni, këto struktura fillojnë të dëmtohen. Dhe duke u dëmtuar japin një formë anormale të thojë që pacientin fillon e shqetëson. Mirpo, kjo duhet të ndarë për arsye të terapisë të trajtimit më tutje. Që do të thotë, nëse ne jemi parë një rasti me psoriazis ku ka një onikodestruksion dhe preket vetëm psoriazis i thonjëve, ku mund preket psoriazis i thonjëve të duarve dhe i thonjëve të këmbëve, ne duhet ta trajtojmë pacientin dinamik për të parë terapinë dhe për të nisur terapinë adekuate që i duhet në
në long run, në dinamik dhe në vijim. Në pacientët me psoriazis, për shumë, është më rëndësishme që të vendoset diagnoza, sepse pacienti është vënë re që psoriazis është në smundje multisistemike, ku si që prekthojnë, mund të prekit të gjithë, është multiorganore, mund të prekit shumë organe, mund të jetë një bazë për të njësur diabeti, mund të jetë një bazë për të njësur probleme kardiovaskulare, dhe mund të jetë një bazë për shumë patologjit të tjera të njashme, artriti psoriatik, apo probleme të tjera reumatologjike, apo autoimune që janë të lidhura në raport me kohën. Gjithashtu, duke fokusuar tashmë tek myku, nëse nga diagnoza e laboratorit nëna vjen përgjigja që ky është një myk, atëherë gjendet përbërësja antimykotik nëse flasim në mënyrë klasike nga ana mjekësore se çfarë duhet bëjmë para një pacienti me onikomikozis, gjendet përbërësja antimykotik i cili është sensitiv për ta trajtuar këtë lloj myku. Sepse duke qenë se ky është një infeksion i transmetueshëm, mundet që nga fakti që e kemi marrë nga dikush, mundet që mund të kemi marrë një infeksion që është rezistent nga shumë trajtime. Dhe ky është problemi kryesor që as mjekësia sot. Faktin që një infeksion mykotik është rezistent ndaj trajtimeve të ndryshme. Kështu që na duhet të bëjmë një mikogram që themi ne, që bëjmë në laborator dhe shohim se cili është mundësuesi për ta trajtuar këtë lloj infeksioni mikotik. Pasi gjejmë këtë lloj antimikotiku që mund të jetë përgjegjës pikërisht për të trajtuar mykun, në fillojmë terapinë në varësi të protokolleve të përcaktuara dhe që janë shumë specifike. Janë shumë specifike sepse zakonisht antimikotikët janë ato lloj preparatesh të cilat dëmtojnë në mënyrë të konsiderueshme mëlçinë. Dhe të gjithë pacientët që kanë probleme me mëlçinë, qoftë hepatitë, qoftë probleme me transaminazat, qoftë cirrozat me bazë etilike apo probleme të tjera hepatike jo të lidhura me infeksionet apo viruset, nuk janë kandidatët më të mirë për ta filluar këtë terapie. Dhe në këtë moment ne jemi gjithmonë pasaj në konsult me gastroenterologjin për të vendosur mbi mënyrën e trajtimit. Dhe prandaj insistoja shumë tek pakti lazerit si fillim, sepse lazeri është një protokoll që i cili janë ashkalon të gjithë elementet e tjerë, të cilët mund të fusim në rrezik siç janë elementet organorë në raport për të trajtuar një myk i cili mund të jetë shumë i suksesshëm me trajtimin me lazer dhe sot bota me lazer praktikisht trajton dhe shikon efekte. Gjithashtu është shumë e rëndësishme për të mbajtur edhe higjienën vetjake personale secili nga ne. Është shumë e rëndësishme gjithashtu trajtimi lokal, që do të thotë pikërisht tek podologu apo tek estetisti ne mundemi të trajtojmë lokalisht me përbërësit që kemi marrë nga mjeku, zonat e prekura nga myku. Është shumë e rëndësishme që zona e prekur nga myku, thoi e prekur nga myku, të jetë gjithmonë i thatë. Do të thonë edhe kur bëjnë dush apo lahen pacientët apo kanë bëjnë ato nevojat e tyre kuotidiane normale të ditës, duhet patjetër që ta thajnë zonën e dëmtuar nga myku sepse lagështira është ajo që prodhon akoma më shumë myk. Gjithashtu duhen parë edhe problemet të lidhura me imunitetin, siç është diabeti, stabilizimin e diabetit, duhet rregullohet gjithashtu edhe ose për shembull fakti që pacientët janë të vjetër, kjo përsëri në një formë apo një tjetër ul qarkullimin e gjakut pikërisht në zonën e afektuar, edhe janë po pikërisht këta që duhet të jenë gjithmonë në kontakt të hershëm dhe të përhershëm fakt me mjekun për të marrë këshillat edhe për ta trajtuar në dinamik si problem, sepse në momentin që përhapet pastaj krijon një situatë jo të këndshme dhe gjithmonë thonë që janë edhe një barrierë nga ambienti i jashtëm për të na ndihmuar nga infeksionet edhe për ta stopuar përballjen tonë me elementët e jashtëm, pa llogaritur faktin që nuk është estetike si proces fakti onikodestruksionit edhe dëmtimit të thojt në vetvete. Do kështë a ju folot gjatë për mënyrën se si ta trajtojmë myku në thojnë, por qëfar ndodhë nëse nuk bëhe trajtimi i ti?
Atëherë, nëse trajtimi nuk ndodh në kohën e dur, myku fillon përhapet. Ka gjithmonë tendencën përhapet, sepse ka gjithmonë faktorët favorizues të cilët e kanë shkaktuar, dhe në këtë formë është gjithmonë një terren shumë i pavarshëm për të përhapur dhe për të kapur të gjithë zonën, e cila është e afektuar ndaj problematikës përcaktuar. Kjo është arsye pse ne mjekët zakonisht e llojemi në arsyet pse ka ndodhur myku i thojt, kush ka qenë kontakti, sepse ndonjëherë për shembull duke u thelluar, kontakti mund të jenë kafshët. Një kafshë infektuar mundet po, një kafshë infektuar mundet gjithashtu të përçojë mykun e lëkurës, mykun e thonjve dhe pastaj kjo vjen në formë të njëpasnjëshme. Por faktorët që super e favorizojnë, sidomos mykun e thonjve, është këmba e atletit që njihet në gjithë botën dhe është pikërisht për arsye tek njerëzit të cilët rrinë në kohë të gjata me këpucë të veshura për shumë arsye për punën apo për gjëra që i kanë të pamundura të ndryshojnë si rutinë e ditës. Dhe këto janë njerëzit më të prekur nga kjo situatë. Dhe gjithashtu duhet patjetër që të mundohemi që nëpër pishina apo nëpër palestra të përdorim vetëm peshqirët tan, sepse mundet është ambienti më i favorshëm që mundet myku të kalojë nga një individ në një individ tjetër. Në mykun e thonjve kur nuk trajtohet infeksioni kalon nga një rrethuar në thonjën tjetër duke kapur të gjithë thonjën të këmbës apo të dorës, po kur bëhet fjalë për onikomikozis. Dhe në këtë formë ndodh onikodestruksioni, dëmtimi i thojt, dhe nuk është as estetik, por nuk është as një barrierë mbrojtëse nga ambienti i ashtëm që ne na duhet pikërisht për të mos invaduar nga bakteret edhe nga viruse. Cila do të ishin ato këshilla që do të minimizonin përhapjen e mykut të thonjve? Atëherë, këshillat për të minimizuar shfaqjen e mykut të thonjve fillojnë që me higjienën e secilit prej nesh. Që do të thotë, duhet jemi shumë të kujdesshëm që zonat e thonjve mos i lëmë të lagështa. Që do të thotë i thaj mirë me një peshqir që është me përbërje pambuku. Të gjithë peshqirët edhe përbërësit dhe tjak tjenë totalisht tonat dhe mos i ndaj me njëri tjetrin, sepse mundet që një forma apo një tjetër të marrë infekcionin të njëri tjetrit ku futet edhe infekcioni i mykut. Gjithashtu është më rëndësishme që atletet apo këpucët të kenë një përbërës që favorizon aerosjen, pavarësisht nëse do na duhet i mbajmë të veshura për një kohë të gjatë apo jo. Dhe të shkojmë tek mjeku në momentin më të parë që shikojmë që thoi jo po fillon të pësoj disa ndryshime, dhe ndryshimet janë këto që si fillim krijohet një markues i bardh, një spot i bardh, një pikë e bardh, edhe kjo fillon gjithashtu të shpërndahet, të ndryshojë një diskolorim të thojit, domethënë të krijojë një diskolorim të thojit, një ndryshim të ngjyrës. Dhe të vazhdoj pastaj me ndryshimin e strukturës të thojt dhe të trashjes së tij. Kjo është pjesa që duhet patjetër të një pacient të kontaktojë mjekun që të marrë vesh arsyet si mundet ta trajtohet dhe si mundet të jetë vazhdimësia e menaxhimit të kësaj situate. Sepse janë edhe faktorët favorizues, të cilët janë smundshmëri dhe ndryshme që ndikojnë në sistemin imunitar. Gjithashtu edhe pacientët me COVID për shembull kanë shumë probleme me pjesën e thojit dhe duhet edhe këta pas COVID-it shikojnë se si janë strukturat e thonjve kur i shikojnë që të afektuara, se jo të gjithë janë. Po kur i shikojnë të afektuara, dhe në këtë formë duhet ta ndjekin dinamik, po ajo çfarë pacientët dhe njerëzit duhet të dinë është lagështira është shkaktari kryesor i kësaj situate. Këtë është, unë falenderoj shumë për gjithë këshillat që më sot së bashku.